Për zhvillimet më të fundit në Poloni, ne do të zhvillojmë një bisedë në studio. Me mua ndodhet pedagogu Rezart Prifti. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit. Në fakt, një pjesë e jetës tuaj keni kaluar në Poloni, keni kryer studimet atje dhe besoj i ndiqni me interes dhe me vëmendje zhvillimet që vijnë nga Polonia. Çfarë realisht po ndodh në këtë vend, ajsa ka vënë në një përplasje, le të themi, Varshavën me Bashkimin Evropian dhe mund të rrezikojë dhe daljen e saj nga BE-ja? E kam ndjekur regullisht të lajmin, sidomos lajmet që i ndjek me nostalgji në këtë kontekst. Megjithatë, më lejo të bëj pak kontekst për sa i përket Polonisë. Që prej hyrjes në 2004 në Bashkimin Evropian, Polonia ka njohur një zhvillim ekonomik dhe social të paprecedent për sa i përket. Dhe deri më sot që flasim ne ka qenë një ndër përfituesit numër 1 të buxhetit të Bashkimit Evropian, të rimbursimeve etj. Etj. Pra, ka marr aq shumë saqë erdhi një pikë që mes Bashkimit Evropian u bë një konflikt. Janë dy kontekste. Një është Tusku nga njëri krah, i cili ka qenë një politikan par excellence dhe në kohë që kam qenë atje ishte një yll në ngjitje, shining star. Mirë po, pjesën më të madhe të fokusit të Tuskut t'ia dha fakti që u angazhoi me institucionet e Bashkimit Evropian. Dhe këtu mund të them diçka që ka qenë një vështirësi e madhe për atë sepse nuk ka ditur anglisht, ka ditur zero anglisht kur ka vajt për herë të parë. Dhe për punë muaj që mësoi anglishtën dhe i vërtetoi njerëzve që ishte deri diku. Anë krahut tjetër ke atë që quhet Partia Pravo e Spravedlivosh, të vëllezërve, të vllajt tani që të mbetur Kaczynski, që është platforma për ligj dhe për drejtësi. Dhe në këtë kontekst, sot që flasim është Pravo e Spravedlivosh, që qeverisë Polonin, dhe do të shtoj që është një parti shumë konservatore. Që prej një dekade tashmë, qeverisë në këtë forum, dhe edhe shoqëria polake është derdiku konservatore. Dhe në këtë pikë, duhet ta lidh me zhvillimin e sotëm për ligjin për gjyqtarët. Janë dy gjëra. Një është pjesa e shoqërisë konservatore dhe politikës së vëllezërve Kaczynski që ka qenë për herë në mbrojtje të nacionalizmit polak, dhe pjesa tjetër për sa i përket është një parafri që po i bëhet politikave polake në lidhje ose ngjashmëri me ato të Orbanit në Hungari. Pra një drejtim drejt protektoratit të frikshëm. Megjithatë, natyra konservative e vendit, sistemi juridik, klima e tillë, sepse ka dhe... Kërkohet që të kapet sistemi gjyqësor, sepse të paktën dhe si pas materialit, apo ai sa ke mundur që të kuptojmë se çfarë po ndodh realisht në Poloni, kërkojnë të ndëshkojnë ata gjyqtarë që kritikojnë sistemin qeveritar. Që kritikojnë nismat ligjore të qeverisë. Dhe do të thënë, në qoftë se bëhet një oponens ligjore nga sistemi gjyqësor. Po, ka patur pushtet sistemi gjyqësor sa... Leti ndëshkojmë, le të themi nëse ata kritikonin. Pyetja si nuk është funksionuar, si funksionon. Pyetja nuk është që ka pasur pushtet. Deri në 2015 që ishin në ndryshimet e parë dhe në 2018 Pravo e Spravedlivosh tentoi ta ndryshonte komplet të sistem, që në mënyrë që nëse një politikë shtetërore sfidohet nga sistemi gjyqësor, pra një sistem relativisht i pavarur, atëherë kjo do të thotë që është angazhim në politikë sipas zotit Kaczynski, dakor? Mirpo kjo nuk është e vërtetë. Kjo ka rënë një konflikt me Bashkimin Evropian mbi të gjitha, sepse vendet që adhurojnë në Bashkimin Evropian ndryshon hierarkia ligjore. Pra fillimisht është ligji evropian, pastaj është ligji kombëtar, dhe pastaj rregullohet procedurat e kodet civile penale që janë. Dhe në këtë sens unë nuk e shikoj këtë si dalje nga Bashkimi Evropian. Do ishte një interpretim surreal i komplet. A rrezikohet? Zero. Zero. Të tilla janë lëvizje relativisht politike. Për shembull, Partia Pravo e Spravedlivosh, pra Kaczynski, përpos kësaj problemit që kanë me ligjin me Bashkimin Evropian, me ligjin e gjykatës, kam pas probleme me pjesën e komunitetit LGBT, pafund. Pafund. Kam pas probleme me çdo vit kam probleme me komunitetin e gazetarëve, sepse janë një natyrë konservative që në Evropë një prirje e tillë kryesisht nuk pranohet sot për sot. Po, a ka patur ndonjë reagim nga ndërkombëtarët apo nga Bashkimi Evropian për këtë ligj? Ka patur reagim nga Bashkimi Evropian dhe kjo ishte thjesht një marrë masash dhe zakonisht instrumentet që përdor Bashkimi Evropian nuk janë asnjëherë refraktare siç i referohemi ne në Shqipëri, të tipit do dalësh, o hyn o del. Nuk ka asnjëherë, je për herë të mesme dhe instrumenti i parë që ishte aplikuar ishte kufizimi i disa prej përfitimeve nga buxheti i Bashkimit Evropian. Dhe pritet që tani disa prej këtyre kufizimeve t'i vënë në praktik dhe më vonë do shikojnë si do ecin negociatat. Po kam përshtypjen që Tusk në këtë pikë, se është negociator shumë mirë në politikën ndërkombëtare dhe ato të brendshme, do ta luaj këtë skatier, po në favor të Polonisë. Deri tani me kaq shumë mbështetje sa ka pasur Polonia ka përfituar shumë në raste të tilla. Dhe unë e shikoj si lojë negociatash, është power play midis shtetit polak që ndodhet strategjikisht në krah të zjarrit rus dhe të Ukrainës së dobët nga krahu tjetër që po fuqizohet dhe pjesën jugore pasaj që ka me Çekin. Megjithatë është lojë negociatash, është lojë power play. Dhe unë do t'i largohesha idesë që do hyj apo do dali nga Bashkimi Evropian.
sepse është një term politik që bun besoj se është i ezauruar nga ana e real politikës në Evropë. Po argumenti i qeverisë se ligji në fjalë synon që ta nxjerr sistemin gjyqësor nga kaosi. Është një argument se është në kaos sistemi gjyqësor në Poloni. Jo, sistemi gjyqësor në Poloni nuk është në kaos, nuk ka qenë që pas argumenti që pas po. Faktu përderisa kërkon ta reformoj. Po këtu do shtoja edhe një informacion tjetër kontekstual që çdo qeveri ose mbi të gjitha çdo individ që është në politikë për mbi një dekadë deri diku konsumohet në koncept. Dhe unë për shkak të pos respektit që kam për fitoret e kohëra her pas here, sepse shoqëria polake e tillë është konservatore, në parim nuk mendoj se është teknike, po është konceptuale. Zoti Kaczyński tashmë është i vjetër në konceptet dhe në skatirën e politikës, dakor? Dhe është si puna e një, nuk do të thash fjalë e madhe, po s'po vjen diktatori, dakor? Është fjalë shumë e madhe thosh diktator, po është si puna e diktatorit që pasi për 15 vjet me radhë i kanë thënë po, kur i thon një herë jo se ka arritur surreale komplet situata, i duket sikur janë kundra ti. Pra është pak a shumë se Shqipëri, jo me mua kundra me, kështu që. Kuptoj. Faleminderit Rezar. Faleminderit ju, kënaqësi.